2 vjet, e sikur drejt kryetar bashkie. Dhe i shqetësohem shumë paftyrësisë son për të lënë trashëgiminë një qytet të betonizuar. Një qytet që ju vetë e dini nuk ka trotuare, nuk ka banjo publike. Më falni, u bën ca kioska ku keni parasysh për çfarë po flas. Një qytet i cili nuk ka parkingje dhe e dini çfarë do të them, kjo është realisht do të bëhet një qytet klientelist. Vrasja e mobilitetit, siç ka bërë kohët e fundit që nuk i lejon njerëzit të kenë makina, arrit tarifën e parkingut, është vrasja e lirisë së individëve për të patur në dorë përditshmën e tyre. Ky do thotë, do të parkosh vetëm këtu ku të them unë. Nuk të jap drejt të lvizësh, do të lvizësh vetëm si të them unë. Këto janë qasje shumë centralizuese të shkuara edhe për botë. Pra, të nderuar qytetar, të nderuar qytetar bashkiak, unë kam shumë respekt për ju, ju krahasova me ambasadorën amerikane në OKB, ju lutem. Shikoni sa lart e ngrita stekën. Ajo që po ju them është që bëjeni thirrje ndërgjegjës suaj, unë i bëj thirrje edhe LSI-s, nuk ka nevojë Tirana për kaq urgjencë. Le të marrim një muaj tjetër, ta diskutojmë dhe unë i pari do ta votoj në rast se bëhet siç duhet procesi. Të marrim kohën për të mos e bllokuar Tiranën. Hausman që përmenda në furnë për ta mbyllur, e ka bërë atë projekt në 1850 dhe dini ku ishte kurrajo? Shëmbi 1/2 e shtëpive të Parisit. 16.000 shtëpi 1850 u shëmbën, vetëm që të bëjnë bulevardet e reja dhe sot Parisi është qyteti me 60 milion turistë në vit. Juve doni të bëni një Tiranë fshat. Më falni që po bëj, unë kam shumë respekt për fshatin, unë madje punë vetë për bujqësinë, por kur them fshat do të thotë që është pa urbanistik, është pa rrugë, është pa mundësi për të zhvilluar, pa frym për ekonominë. Siç thash pak më parë, dhe racizmi ndaj bashkisë limitrofe Tiranës pak më në veri. Me kaq që mbylla, ju lutem, thirrje ndërgjegjës tuaj nëse ju ka ngelur pak turp dhe ta shtym për më herë tjetër. Ju faleminderit. Okej. Fundi ishte i panevojshëm, Meridian, po. Jo, e kam unë, kryetar. Po. Atëherë, në fakt e mora fjalën sepse dëgjova këtu një përsëri një mal me balt, i cili me thënë të drejtën mbas gjithë asaj pune të lodhshme, disa ditore të komisioneve, ku ekspertët e bashkisë së bashku me ekspertët e jashtëm të studiove ndërkombëtare që punuan për planin, treguan me hollësi një punë për cilën të paktën gjithë ne që e dëgjuam, duhet ndiheshim krenar. Unë personalisht dhe këshilltarët që përfaqësoj, jemi vërtet me kokën lart, sepse ajo që kemi dëgjuar të na prezantohet nga skuadra e bashkisë është një punë e cila duket. Është njësoj si ajo shpreha fshati që duket nuk do kallauz. Nuk ka rëndësi të themi se sa faqe letër janë printuar, por ka rëndësi të kuptojmë se çfarë përmbajnë ato faqe letër. Është një vit punë në zbatim korrekt të një vendimi të këtij Këshilli Bashkiak në dhjetor të vitit 2016 për të bërë Tiranën me një plan zhvillimi urbanistik të ri për 15 vitet e ardhshme. Vum ca piketa në atë mbledhje, pikërisht në vitin e kaluar, një vit më parë. Ato piketa, të cilat ram dakord së bashku, janë marrë një për një, janë analizuar, janë bërë studime të panumërta dhe sot jemi përpara një plani urbanistik, një plani zhvillimor për qytetin e Tiranës, i cili mbledh të integruara interesat e të gjithë qytetarëve si në qendër dhe në periferi, si në Tiranën qytet, ashtu dhe në zonat rurale. Ne jemi forcë e majtë dhe synimi ynë kryesor është që mirëqenia sociale dhe qytetari të jetë në qendër të këtij plani. Në fakt, ajo që ndodh vërtet me këtë plan, që na është paraqitur nga Bashkia e Tiranës, ka në fokus të tij kryesor pikërisht një jetë më të mirë për qytetarët e Tiranës. Përveç politikës së baltës, e cila është një gjë e shpeshtuar sidomos kohët e fundit, ajo që vlen të theksohet ka të bëjë me faktin se ne nuk jemi ekspert urbanistik, nuk jemi as arkitekt as inxhinier. Prandaj dhe ja kemi besuar këtë punën një stafi të kualifikuar të Bashkisë Tiranës dhe studios ndërkombëtare, të cilët na kanë paraqitur atë projekt teknik i cili përmbush më së miri çfarë ne thamë në mbledhjen tonë të vitit të kaluar. Në fakt, ky plan 15 vjeçar, Tirana 2013, merr në konsiderat një qytet intensiv dhe policentrik, një metropol intensiv në rritje brenda kufive të saj ekzistus, duke vendosur hapësirat e saj të pashfrytzuara
dhe duke zëvendësuar ndërtesa të vjetra që konsumojnë sasi të lartë energjisë me një arkitekturë të re estetike dhe funksionale për mjedisin. Kthimi i Tiranës në një qytet me disa qendra nuk bën gjë tjetër veç se rrit cilësinë e jetës së qytetarëve. Rrit cilësinë e jetës së qytetarëve, sepse edhe investimet e bashkisë sa i takon shërbimeve publike do të fokusohen në ato që quhen qendrat e Tiranës, të cilat tashmë shtohen dhe mundësia e qytetarëve për të lëvizur drejt këtyre qendrave, për të patur atje banesat e tyre, por edhe shërbimet, është një mundësi që ja ofron ky plan, një mundësi që përveç banimit të qytetarëve në këto zona, u rrit atyre jo vetëm cilësinë e jetës, po dhe dinjitetin për të jetuar me shërbime të sakta. Rreth këtij vizioni është përcaktuar shumë qartë dhe gjurmimi i shkollave dhe kopshteve dhe çerdheve të reja. Rreth këtij vizioni është konceptuar shumë qartë dhe rrjeti i transportit dhe shtimi i unazave të qytetit. Rreth këtij vizioni është përcaktuar shumë qartë se si investimet të cilat kryen nga fondet që mblidhen nga taksat dhe tarifat e bashkisë të shkojnë në më shumë shërbime për qytetarët dhe të optimizohet përfitimi i tyre nga një numër sa më i lartë i tyre. Ky është vetëm një nga vizionet e planit urbanistik që unë doja ta përmendja, pikërisht për të sqaruar se politika jonë për rritjen e mirëqenies së qytetarëve është adresuar në këtë plan. Do të përmend edhe një faktor tjetër që është shumë i rëndësishëm. Ky plan, në mënyrë shumë të qartë, arrin të integrojë interesat e qytetarit në qytet me interesat e qytetarit që banon në zonën e fshatit. Zonat e fshatrave të banuara do të kenë mundësinë të përfitojnë njësoj shërbimet me atë cilësi siç do të ndodhi në poliqendrat e Tiranës. Do të kenë mundësi të kenë rrjetin e tyre të tregtimit. Ky plan i shton zonave rurale toka bujqësore, rreth 10 fish më shumë. Tokat që më përpara me planet klienteliste të paraardhësve tanë, të atyre që ju përfaqësoni e dashur opozit, ishin planet cilat tokën bujqësore e kishin kthyer në tokë për ndërtim. Ishin planet cilat tokën për ndërtim në zonat bujqësore e kthyet në fshatra ku vërtet nuk ka kanalizime dhe sistem të ujit të pishëm, por ka gropa septike dhe puse për ujin e pishëm. Ne nuk duam më që të ndodhin këto çështje. Ne duam që në zonat rurale të zhvillohet bujqësia, të marrë hovë prodhimi ekonomik dhe vlektoral, pikërisht i këtyre natyrave. Sigurisht, nevojat e banorëve të fshatrave për banesë janë adresuar gjithashtu në këtë plan, ku parashikohet gjithashtu edhe ndërtimi për banesa personale në këto fshatra. Madje dhe një gjë më shumë. Ky plan ka lehtësuar procedurat për leje ndërtimi për banesat vetjake, qofshin këto në zona e qytet, qofshin këto në zona fshati. Duke hequr një mal të madh me peripeci që qytetarëve u duhet të ndiqnin si për të ndërtuar një pallat, si për të ndërtuar një banesë vetjake. Më përpara madje, përveç këtij mali të madh peripecish, duhet edhe të paguanin tarifat e korrupsionit në administratën e mëparshme. E sot nuk është më kjo, sepse ky plan i ri urbanistik, siç edhe është treguar gjatë këtyre muajve, rreth një viti e gjysmë që kjo bashki po funksionon, transparenca, mungesa e informacionit që ka qenë në kohën tuaj nuk ekziston më, por qytetarët e kanë të plot informacionin se si të aplikojnë. Ama dhe ky plan e përforcon këtë çështje. Po ti keni lexuar mirë materialet e vëna në dispozicion, se s'kishit nevojë të lexonit 1300 faqe, po të lexonit përmbledhjen ekzekutive të planit ekzekutiv që ishte 23 faqe, që është e qartë dhe për një qytetar dhe për një ekspert urbanistike. E keni shumë të qartë se kush është vizioni i këtij plani, kush janë projektet strategjike, çfarë merr ai në fokus, kush janë projektet afat mesme, afat gjata, sa janë faturat financiare, si buxhetohen, dhe në fund, ajo që është më e rëndësishme se askush nuk po e përmend këtë, ka të bëjë pikërisht me faktin e lehtësimit të procedurave për leje ndërtimi. Një për banesat vetjake dhe e dyta është lehtësimi i marrjes së informacionit për të kryer një ndërtim në Tiranë, në të gjithë territorin e saj, qoftë ky çfarë do lloji. Nëse e lexoni këtë përmbledhjen ekzekutive që nuk e keni parë tullës ta lexoni, se ju ka zënë syt 1300 apo 5000 faqe sa thoni, e keni kaq të qartë të shpjeguar se sa eficiente do të jetë marrja e informacionit
për të marrë një leje ndërtimi apo për të marrë një informacion se çfarë do të ndodhi në zonën tuaj apo në zonën e qytetarëve që ju përfaqësoni. Sepse të gjithë jeni duke folur me një kakofoni që nuk mbaron, por askush nuk po thot një gjë konkrete se çfarë ankese nga qytetarët keni për një zonë të caktuar. Sigurisht, unë e thash dhe në fillim, çështja e planit urbanistik është një çështje shumë teknike, që kërkon ekspert për ta kuptuar. Ama jam e hapur që çdo pyetje që ju keni këtu, edhe sikur të na zgjas 2 ditë, ta drejtojmë të gjithë së bashku, të marrim informacionin që duhet, sepse do na duhen përgjigje nga ekspertët. Ama ju nuk mund të thoni që informacionin nuk e keni pasur në materialet që janë dorëzuar. Pikërisht në fund të këtij materiali përmbledhës keni dhe një prioritet që ka ky plan për ta lehtësuar marrjen e informacionit, transparencën dhe aplikimin për leje ndërtimi. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që atë makutërinë e mëparshme se ti afrohesh e Bashkisë Tiranës për një leje ndërtimi ishte pothuajse e pamundur sepse ju e kishit çuar këtë në gjërat më të paarritshme, sot nuk e keni më. E kemi provuar në 1 vit e gjysmë. Kemi dhënë shumë leje ndërtimi për një periudhë shumë të vogël se sa keni dhënë ju. Edhe gjatë e krahasuar me të dhënat kur ju nuk e kishit moratoriumin. Gjithsesi, unë nuk dua të ndalem tek faktet se çfarë bët ju dhe çfarë bëm ne, sepse siç e tha dhe kolegja ime më parë, në momentin që ndizet drita errësira ikën. Puna e Bashkisë Tiranës është një punë e cila ka qenë e qartë, e dukshme për qytetarët dhe ashtu siç për çdo punë tjetër kjo bashki, premtimet që ka bërë i ka mbajtur me rigorozitet, me cilësi, e orientuar drejt interesit qytetarit dhe ky plan urbanistik në gjykimin tim, për aq sa unë kam lexuar, për aq sa kam konsultuar dhe kam kuptuar nga orë të tëra mbledhje me përfaqësuesit teknik të bashkisë, mendoj se i përgjigjet totalisht asaj që ne kemi kërkuar dhe kemi vendosur së bashku në mbledhjen e dhjetorit 2016-s. Një qytet intensiv policentrik, një qytet aksesueshëm, një qytet me biodiversitet, një qytet të qëndrueshëm, një qendër e cila ruan traditat mesdhetare, një qytet krijues i cili i jep mundësi të gjithëve të zhvillojnë qoftë bizneset e tyre, qoftë industrinë e teknologjisë lartë prodhimit, qoftë zejtarin, qoftë zhvillimin e zonave të veçanta ekonomike apo tregtimi bujqësor, si dhe një qytet të zgjuar. Një qytet i cili e ndërton të ardhmen e tij në mënyrë transparente, ku qytetarët përfshihen së bashku me institucionet dhe aktorët në përmirësimin e cilësisë jetës tyre. Kemi një qytet gjithëpërfshirës që na i jep ky plan, një qytet i cili e bën Tiranën një metropol, duke jo vetëm na kthyer ne atë dinjitet të munguar të kryeqytetit që nuk e kemi patur, por duke na dhënë mundësinë sipas këtij plani të bëhemi dhe një kryeqytet i Ballkanit, me një sipërfaqe të gjelbër qindra mijëra herë më shumë se ç'e kishit ju më përpara, të cilën e kemi filluar tashmë ta bëjmë dhe më vjen keq ndoshta ju lavdia ju bën xheloz, ndoshta ju bën të ndiheni keq sepse nuk keni asnjë argument logjik konstruktiv për cilin ju do të mundni ta hidhni poshtë këtë plan. Nëse do të keni, siç kemi bërë me çdo këshilltar tuaj gjatë komisioneve për çështje konstruktive që kanë folur, i kemi trajtuar deri në fund, madje shumë prej tyre dhe i kemi përqafuar si ide, patjetër që do merren konsiderat. Por unë nuk kam dëgjuar në 4 ditë që ne po merremi me orë të tëra për këtë plan, me diskutime, me komunikime, nuk kam dëgjuar një argument i cili vërtet ka nevojë të rishihet sepse ka një gabim në këtë plan. E pra nuk ka. Kemi një qytet i cili do të funksionojë 24 orë për gjithë qytetarët. Dhe këtë na e mundson ky plan. Kemi një qytet i cili, siç e thash dhe më parë, do të na rrisë cilësinë e jetës. Kemi një qytet i cili do të na shtojë mundësinë për të jetuar në Tiranë dhe për të mos kërkuar të shkojmë në vende të tjera. Kemi një qytet i cili do të ketë më shumë qytetarë të ndërgjegjshëm, sepse siç do t'ja u ofrojmë ne qytetin qytetarëve, ashtu dhe qytetarët do të dinë ta ruajnë atë. Ju faleminderit. Faleminderit, Teresa Xhixha, nga LSI-ja. Nderuar kryetar, nderuar antar të Këshillit Bashkiak Tiranës. Është një moment vendimtar për vendimet që merr ky këshill. Diskutojmë sot planin e përgjithshëm vendor, i cili do të vendosi kornizat e gjithë organizimit qytetit dhe jam shumë e lumtur që sot bëjmë gjithë të diskutim dhe që është bërë një seancë e hapur për gjithë pyetjet që ne mund të kemi rreth këtij plani.
Unë do të vlerësoja disa gjëra te ky plan për të mbritur pastaj te disa pyetje çështje që për mua si qytetar, prind janë prezente në gjithë hulumtimin që unë i bëra këtij plani dhe diskutimeve që ne kemi pasur me ekspertët. Unë vlerësoj te ky plan së pari vizionin e tij për të pasur një akses më shumë të qytetarëve dhe për të vendosur disa standarde europiane për sa i përket risive që sjell ky plan të korsitë e biçikletave, duke i dhënë një dimension të ri qytetit, të aksesit që do të kenë personat me aftësi kufizuar në godinat që do të ndërtohen, duke vendosur këtë standard në gjithë ndërtimet që do të bëhen në Tiranë. Mendoj që është një vëmendje që i kthehet njerëzve, por jo vetëm dhe një dimensioni për të mos e parë Tiranën thjesht si një mënyrë komunikimi nëpërmjet makinës. Mjedisi që është në fokus të këtij plani, jo thjesht mbjellja e 2 milion pemëve, por edhe parqeve që do të ndërtohen dhe do të jenë të aksesueshme për qytetarët. Mendoj që dimensioni që i ka dhënë kjo bashki vëmendjes së këndeve të lodrave, por jo vetëm, por edhe këndeve ndërmjet pallateve për t'i bërë ato të aksesueshme dhe më pranë fëmijëve dhe nënave sidomos. Zonat ekonomike, të cilat vendosen në këto plan, padyshim që janë të rëndësishme. Mendoj që zhvillimi i qytetit duhet t'i japi një dimension shumë më të madh edhe përkrahjes ndaj biznesit, ndaj gjithashtu tregjeve që do të ndërtohen për të rritur në këtë mënyrë edhe sigurinë ushqimore, në mënyrë që të arrijmë në një standard evropian edhe për sa i përket këtij dimensioni. Mendoj që zvoglimi i njollës së ndërtimeve, mendoj që duhet theksuar dhe duhet mbajtur nën monitorim edhe ne si antar të Këshillit Bashkiak në gjithë diskutimet që bëhen për planin. Ka qenë një shqetësim i gjithë qytetarëve për të mos pasur ndërtime të pakritershme në Tiranë. Kemi nevojë për një mjedis më të jetueshëm në Tiranë, për një mjedis më të gjelbër, për një mjedis të aksesueshëm nga njerëzit dhe për më pak ndërtime, por edhe kur bëhen këto ndërtime të jenë në proporcion me mjedisin ku ndërtohen, mos jenë të pa menduara, por në ato vende ku mendohet të zhvillohet, sepse edhe në Tiranë do ndërtohet, por në mënyrë të kontrolluar dhe në mënyrë të menaxhuar ashtu sikurse e dëgjuam dhe nga kryetari i bashkisë. Unë vlerësoj që disa nga shqetësimet që unë ngrë dhe besoj këtu kam përkrajen edhe dhe diskutimet që u bën, besoj që më kanë renditur disa pyetje që unë do doja nga ekspertët e planit t'i kisha më pas përgjigjet tuaja. Besoj trafiku është një shqetësim shumë i madh i qytetarëve në të gjithë diskutimet që ne bëjmë. Unë do doja që zgjidhjen që ky plan i jep trafikut Tiranës jo vetëm në qendër, por edhe në zona të ndryshme. Është një shqetësim që vjen i përsëritur dhe mendoj që një sqarim i thelluar nga ekspertët e planit do të ishte me vlerë për gjithë qytetarët, të cilët padyshim që kjo vjen si rezultat edhe i punimeve që po bëhen në Tiranë, por do donin që gjithë edhe qytetarët shqiptarë edhe Tiranës të merrnin vesh se si do të jetë zgjidhja përfundimtare e kësaj problematike. U tha në fjalën e kryetarit, por edhe në dokumentacionin që ne kemi shfletuar, që do të ndërtohen rreth 17 shkolla në mos gaboj, do të jepet fund mësimit me 2 turne. Do doja dija se ku janë të shpërndara këto shkolla, në gjithë territorin e Tiranës, si është shpërndarja e këtyre shkollave, dhe gjithashtu për sa i përket nuk dëgjova për çerdhe dhe për kopshte, a është parashikuar në plan ndërtimi dhe të tyre, sepse vërtet është e rëndësishme shkollat, por edhe kopshtet dhe çerdhet mendoj që janë të rëndësishme për qytetarët dhe sidomos për nënat e reja. Dhe gjithashtu për sa i përket pyetja e tretë, për sa i përket transportit publik, dëgjova nga kryetari, por edhe nga materialet që është menduar për 2 unaza, është menduar për 2 linja për autobuzat dhe do doja një thellim më të madh për transportin publik, duke qenë se gjithmonë po artikulohet që po i orientojmë njerëzit drejt biçikletave dhe shumë mirë bëjmë, drejt përdorimit sa më pak të makinës, por duhet t'i sigurojmë atyre një transport publik.
Dhe gjithashtu një premtim që ne kemi dhënë janë biletat elektronike, çfarë do të bëhet me biletat elektronike, a do të vjen në zbatim vitin që vjen, në mënyrë që të kontrollojmë sa më mirë transportin publik dhe për ta bërë atë sa më të menaxhueshëm. Gjithashtu dhe abonet e studentëve. Besoj edhe gocat përfaqësuese të LRI-s do të ngrënë këtë shqetësim, por unë do dija a ka një zgjidhje për abonen e studentit. Mund të mjepet një zgjidhje apo një përgjigje nga hartuesi të planit, apo ndoshta duket shumë teknike. Gjithsesi unë po e shtroj për diskutim, është një shqetësim i shumë trimëve dhe i shumë qytetarëve. Këto janë 3 pikat që unë do doja të ishin në seancën e përgjigjeve të ekspertëve, pra edhe njëherë po i përsëris, trafiku, si është parashikuar zgjidhja, shpërndarja e shkollave si është parashikuar, qerë dhe kopshta do të ndërtohen dhe si është shpërndarja, transporti publik si mendohet të zgjidhi përfundimisht problematikën që është me transportin publik, në mënyrë që t'i fokusojmë njerëzit që të përdorin më shumë autobusin dhe sa më pak mjetet e tjera, dhe bileta elektronike që ka qenë një diskutim i kahershëm. Ju falemderit, vlerësoj që kjo është një vendimarrje shumë e rëndësishme, ndaj gjithë këto sqarime që ne japin, na bindim për votën që ne do t'japim në fund për këtë plan, i cili do t'i shërbej brezave të tërë që do të vinë më pas. Falemderit. Faleminderit Erisa, nga Partia Demokratike, zëna Sapaku. Përshëndetje, faleminderit kryetar. Sigurisht jemi në një moment shumë delikat dhe shumë të rëndësishëm për gjithë Bashkinë e Tiranës. Dhe e parë në këtë aspekt, duke qenë shumë e përgjegjshme, duke qenë një qytetare e lindur dhe e rritur në Tiranë, duke qenë një profesioniste në një fushë të caktuar, e kam parë me shumë vëmendje planin që erdhi. Kam qenë prezent që ditën e parë që ju bët takimin propozuar dhe unë isha prezent në takimin e parë kur do shpalosej plani i ri urbanistik për gjithë Bashkinë e Tiranës, në mënyrë që të isha e qartë atë çka do të thoja dhe qëndrimin tim të mëpasshëm. Ne të gjithë jemi dakord që Tirana tashmë nuk është më një qytet i vogël, por është një qytet dhe një bashki shumë e madhe, me një territor 25 herë më të madh. Dhe si tillë, plani duhet të ishte gjithëpërfshirës. Ne të gjithë e pranojmë që plani duhet të harmonizojë jo vetëm zhvillimin urban, por dhe zhvillimin ekonomik, social të çdo zone. Pra të qytetit të vjetër të Tiranës dhe të zonave rurale. Por çfarë po ndodh? Nxitimi, paqartësia, errësira, mungesa e kohës, dikujt do t'i duket pak 1000 faqe, mua më duket shumë, që 1000 faqe, 1500 faqe, t'i shoh për 2 ditë dhe t'i vlerësoj për 2 ditë. Sepse nuk mund t'i vlerësoj vetë, sado profesionistët të jem në një fushë, nuk mund t'i vlerësoj vetë për 1 ditë ose 2 ditë, të paktën për pjesën e zhvillimit rural dhe bujqësor të zonës që i takon tashmë të Bashkisë së Tiranës. Do të kërkoja ndihmën e kolegëve të mi. Por dhe ata e kanë të pamundur. Prandaj them që ky plan vjen në një nxitim dhe një errësirë të plotë dhe totale për ta vlerësuar saktë, drejt dhe për të dhënë një mendim sa më të mirë të qytetarë. Së dyti këtu u tha nga shumë kolegë që plani ka kohë që po hartohet nga një grup ekspertësh të huaj dhe kombëtar, pa paragjikuar asnjë, dhe është debatuar, është konsultuar me grupe të caktuara interesi dhe profesionistësh. Më vjen keq ta them dhe them me gojën plot dhe me shumë bindje dhe sigurisht që më vjen shumë keq që për pjesën e zhvillimit rural, që do të ishte pjesa më e rëndësishme dhe potenciali më i madh ekonomik që i shtohet Bashkisë së Tiranës, nuk është konsultuar me asnjë nga profesionistët e saj fushë. Ju e dini që në Bashkinë e Tiranës vepron qendra e vetme në Republikë e kërkimit shkencor dhe akademik, siç është Universiteti Bujqësor. Dhe më vjen keq që as kërkush nga kolegët të cilët prej vitesh punojnë në fushën e zhvillimit rural nuk është thirrur për të konsultuar dhe për të marrë mendimin e tyre se si mundet që të zhvillohen këto zonat të cilat tashmë i atashohen Bashkisë së Tiranës. Në qoftë se ju nuk e keni dhe Bashkia e Tiranës, në qoftë se nuk e vlerëson këtë potencial të madh ekonomik, është punë e saj. Mua në këtë moment duhet ta ngres zërin dhe të them, kemi në dorë një potencial shumë të madh, jo vetëm punësimi, por dhe mirëqenie, qoftë bujqësore, qoftë blegtorale, qoftë agropërpunimit, qoftë dhe agroturizmit.
Shpesh nga kolegët këtu dhe nga ekspertët dëgjova që po shpaloset një plan policentrik. Jo zotrinj, nuk është policentrik, është monocentrik. Dhe pse e them këtë? Dhe këtë po e them me bindje të plot. Gjithë zona rurale prej 13 komunave është e braktisur nga ky plan. Nuk merr parasysh absolutisht asnjë aspekt të jetës së tyre dhe harmonizimin me pjesën e Tiranës së vjetër. Pra në çdo moment, edhe në fjalën e kolegëve të mi mazhoritar, shikoj që fokusohen pikërisht në zhvillimin e qendrës së Tiranës. Dhe çfarë bie në sy? Ajo që bie në sy në fjalën e gjithë secilit është rrugët kryesore, transporti brenda vijës së verdhë të vjetër të Tiranës, mundësisht edhe brenda unazës së vogël të Tiranës, shkollat brenda Tiranës, ndërtimet dhe lejet e ndërtimit brenda unazës së Tiranës. Dhe mua kjo më frikson. Në qoftë se ju nuk keni pasur një vizion se si të zhvillohen komunat, kjo është një minus jashtëzakonisht i madh. Prandaj them, është një braktisje totale e këtyre zonave. Unë ngrita në disa pyetje edhe në takimin e parë të DSH-n, edhe në komision, ashtu siç i përsëriti sot edhe kolegu im i LSI-s. A do të preken tokat bujqësore? Sepse këtu unë dëgjova 10 fishim ose 5 fishim i tokës bujqësore. Të jemi të kujdesshëm në përdorimin e terminologjisë dhe fjalorit. Toka bujqësore është ajo që është regjistruar nga Drejtoria e Përgjithshme e Administrimit të Tokës Bujqësore që ka qenë në qarkë deri diku. Pra toka bujqësore është regjistruar në kadastër me tapi ose me lejet e përdorimit. Pra nuk mund të as të 5 fishohet, as të 2 fishohet, as të 10 fishohet. Por çfarë mund të bëj ky plan? Mund të ruaj tokën bujqësore. Dhe unë nuk e pash, edhe pse ngrita disa pyetje, nuk e pash metodologjinë se si është vepruar për të ruajtur dhe konsoliduar tokën bujqësore. Ku janë hartat e ujitjes dhe kullimit? Ku është harta e ndotjes së këtyre zonave? Ku është harta e pyllëzimit? Ku është harta, pra ka një sër hartash të cilat duhet ishin ndërtuar dhe mbi bazën e tyre pastaj të shikoj harmonizimi dhe zhvillimi i këtyre zonave. Këtu u fol për disa tregje, po, edhe hartën e tregjeve nuk e gjeta. U fol për zhvillimin e 1 ose 2 korridoreve. Historikisht ato kanë qenë korridore të zhvilluara, por çfarë do bëhet për zona të tilla siç është Shëngjergji, Dajti? A keni parë në zotëri se çfarë janë ato komuna? A e dinin, a u morën parasysh, unë e bëra pyetje dhe prap nuk mora përgjigje nga ekspertët. A e din tipologjinë dhe strukturën e fermës sot shqiptare apo jo? Më duket se nuk e din. U fol shumë për një sistem të ri bujqësor. Nuk mundet një plan urbanistik të ndryshoj sistemin dhe tipin e bujqësor. Tipi dhe sistemi bujqësor është ai që është në Shqipëri, do vite të ndryshoj dhe ka një strategji të hartuar nga Ministria e Bujqësisë, e cila është miratuar për zhvillimin e gjithanshëm të këtij sektori ekonomik. Unë pyeta edhe ekspertët tuaj, a do preket tokë bujqësore me pyllin orbital? Unë s'jam kundër pyllit orbital. Le të mbillen 2000, 3000 pemë, ato të po. Nga ekspertët tuaj mora këtë përgjigje dhe këtë ta ndëgjojnë mirë kolegët. Do të preket tokë bujqësore. Dhe ky është një krim shumë i madh. Ne tokë bujqësore kemi pak dhe jo më ta prekim me mbjellje të reja. Jo me pemë dru, mund të jetë një argument, mund të jetë në dru frutor, po jo, drurët frutor mund të mbillen, por në zona të cilat nuk janë për hortikulturë. Më falni që po hyn në terminologji. Prandaj them që nuk është i konsultuar, mos të them që është i braktisur, nuk merr parasysh një sër faktorësh dhe tendencash të zhvillimit ekonomik, bujqësor, blegtoral, të agropërpunimit dhe agroindustrisë. Më vjen keq, në këtë moment unë nuk mund të them që do ta miratoj planin urbanistik të Tiranës. Do ta miratoja me shumë dashamirësi në bazë të gjitha procedurave ligjore që bashkia i ka për detyrë për ta hartuar dhe për ta sjellë, pra nuk është premtim, por është detyrë e bashkisë për të na sjellë në planin urbanistik. Mirë ishte të na sjellte një muaj përpara që ne kishim mundësi ta shikonim më qartë